para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Me sa duket raporti mes Ilir Shaqirit dhe Sabianit është përmirësuar së fundmi dhe këtë e zbuluan komentet e fundit mes tyre. Ilir ka publikuar një video ku shfaqet teksa kërcen me vajzën e tij Emily në fesën e saj të ditëlindjes, ku më njëherë vjet re komenti i Sabianit. Shumë urime princeshës tënde, zoti ta bekoft, shkruan Sabiani. Nga ana tjetër nuk ka munguar edhe një përgjigje nga ana Ilirit.